Këtë të diel, besimtarët ortodoks kujtojnë etërit që morën pjesë në Sinodin e 4 ekumenik. Sinodi ekumenik është mbledhja e krerëve të kishës. Ata janë mbledhur sa herë që ka qenë nevojshme për të rregulluar çështje kishtare. Në këtë periudhë janë edhe kaonet që rregullojnë jetën shpirtërore të kishës kudo në botë. Sinodet quhen ekumenike sepse dogmat dhe kanonet e miratuara për to janë pranuar nga ndërgjegja e të gjitha kishave ortodokse në mbar botën. Këto janë kisha jonë 1-7 sinode ekumenike që janë zhvilluar 2000 vjet të historisë së saj. Këto sinode kanë shpallur e janë mbrojtur të vërtetat e zbuluara nga Perëndia. Sinodi i 4 ekumenik që kujtohet sot dënoi herezin që mbështeste teorinë e natyrës njerëzore. Sinodi i 4 ekumenik vendosi se Jezu Krishti është njësoj si Ati në të gjitha pikpamjet, se njeriu lind nga Virgjëresha Marie dhe është një lloj si njerëzit e tjerë, por i pamëkatshëm. Natyra hyjnore dhe njerëzore e Jezu Krishtit janë të bashkuar, të papërzier, të pantar dhe të parshkuara në një person të vetëm ose hipnoz të Jezu Krishtit. Sot në nderim të etërve që morën pjesë në sinodin e 4 ekumenik, kisha ka vendosur të lexojë Ungjillin sipas Mateut, në predikimet e saj në mal, ku Krishti u thot nxënësve të tij: "Ju jeni drita e botës, le të ndriçoj drita juaj përpara njerëzve që të shohin punët tuaja të mira e të lavdërojmë Atin tuaj që është në qiell." Mesazhi i ditës vjen i fuqishëm për të gjithë besimtarët e krishterë, se aty ku hyn drita e Ungjillit të Krishtit, largohet errësira shpirtërore dhe mbizotëron drita e Krishtit.